Samir, debati i dytë, më shumë se një përplasje tezash mes dy kandidatëve, mund të themi që ka qenë një sulm i ndërsjellët me akuza personale mes dy rivalëve, Clinton dhe Trump. A mund të themi se ish sekretarja e shtetit, Clinton është fituese? Çfarë pritet të ndodhë në vijim? Pa dyshim që ish sekretarja e shtetit Hillary Clinton ishte fituesja e debatit të mbrëmshëm. Clinton fitoi debatin e dytë presidencial, por mund të themi që Trump fitoi debatin brenda partisë së tij dhe luftën me vetveten që shoqëroi fundjavën e kaluar. Ai pati një moment tepër të vështirë dhe gjasa që ai zëvendësohej nga republikanët, i ktheu në një disi në favorin e tij. Ai ktheu disizin në favorin e tij situatën duke arritur të sigurojë të paktën mbijetesën nga ky debat. Por tashmë mbetet është interesante për të parë se çfarë do të ndodhë në ditën e vijim. Në shëbav në media flitet për regjistrime të tjera që Trump që mund të publikojnë, ku Trump është shprehur me një fjalor të përfyes dhe ofendues për shtresa tjera të shoqërisë përveç se femrave, bëhet fjalë edhe për afroamerikanët. Nëse dhe kjo do të ndodhë, do të mbetet një patate e nxehtë në dorën e Trump dhe nuk dihet se si do të shkojnë ngjarjet. Mund të ndodhë që sërish të ekzistojë rreziku për zëvendësimin e tij. Nga ana tjetër, qetësia dhe pasiviteti që shoqëruan ish sekretarin e shtetit Hillary Clinton në këtë debat mund të shpjegohen fare mirë me situatën komode në cilën ajo ndodhet. Ajo kryeson në sondazhe dhe sipas gjitha gjasave pas fitores së mbrëmshme, ai mund ta thellojë edhe më shumë diferencën ndaj Trump.